Nordevona apo Norte Hershme, unë banorët e Thumanës i kam takuar, i kam dëgjuar, dhe sigurisht, i kam dhënë dhe zgjidhje, sepse ndryshe nga që mendoni ju dhe çfarë thoni ju, qeveria Rama ka vesh për dëgjuar dhe sy për të parë, ka dëshirën më të madhe për të adresuar kërkesat e komuniteteve, por sigurisht duke kuptuar mirë se interesi një individi nuk mund të prevaloj interesat e komuniteteve apo interesat e rajoneve apo dhe të gjithë vendit. Ne kemi dhënë një zgjidhje provizore kërkesës banorëve të Thumanës, të cilët, këtë duhet ta dish sepse the gjërat pa vërteta, ndaj mirë është që sqarohesh pavarësisht se nuk është objekti i kërkesës tënde të gjitha ato që dhe, janë një shtesë që kanë dhënë që të thoje, por që ti nuk jasë në djeni, ka rrugë alternative. Dhe ajo video që vure këtu për dëgjuar, duke kopjuar liderin tëndë suprem, që vinte video në për mikrofona, të të sqaroj pak që nuk i lëviz asë një fjalë. Është parim që të gjitha rrugët të cilat do të ndërtohen me pages, duhet të kenë rrugë alternative. Dhe sot që flasim, Thumana ka rrugë alternative. Po e di kush është kërkesa, që rruga alternative është e gjatë, dhe rruga alternative nuk është në gjendje të mirë, dhe kjo është e vërtet. Po të gjitha rrugët alternative janë të gjata, dhe në rast se do deshe që të ndanim edhe ndo një shëmbull, ka marë dy autostrada të ngjashme, njëra që është Napoli-Kazerta, ku përmes autostradës A1 gjatësia është 29.3 km nga një qytet në tjetrin, ndërkohë që përmes rrugës alternative është 37.5. Ju kam marrë edhe një shëmbull nga autostradat e Greqisë, dhe është Trikala-Janin, që përmes autostradës E92 rruga nga një qytet në tjetrin është 126 km, ndërkohë që përmes rrugës alternative është 138 km. Pra, rrugë alternative ka, dhe nuk është e vërtet që nuk ka, dhe nuk është e vërtet që kam shkelur atë që kam thënë, pasi është e verifikueshme dhe këtë ju a thonë dhe banorët e Thumanës nëse doni, por nuk duan që të përdorin atë rrugë të gjatë dhe kanë të drejtë. Se mos të ketë një rrugë më të shkurtër. Dhe do të ketë një rrugë më të shkurtër, do të ketë një nyje të dedikuar në hyrje të Thumanës, e cila është pjesë e projektit Thuman-Milot, që nisë me njëherë. Jemi në fazën e firmosjes të kësaj kontrate. Por, ndëndërko, në ato orët e vona, kur unë takoj njerëzit dhe ti shqetësohesh për orët e vona, që janë 6, 7 apo 8 mbas dite dhe se kuptova këtë fare pse që nga kaq orë vonë për takuar banorët e Thumanës, kemi sqaruar që në mënyrë provizore ata do të aksesojnë mbi kalimin ekzistues të Gramzës me një ramp të dedikuar që do të ndërtohet për ta në javët në vazhdim. Duke zgjidhur kështu, deri ditën kur do të kemi rrethrotullimin dhe mbikalimin e plot në zonën e hyrjes të Thumanës, dhe atëherë do të pushoj të kemi zgjidhjen provizore. Megjithatë, me banorët e Thumanës kemi rënë dakord edhe për diçka tjetër. Ka qenë dhe Adja, dje me mua, dhe kemi rënë dakord që në rast se ata do ta shikojnë të arsyeshme, por që këtu duhet ketë edhe një marrëveshje midis komunitetit, pasi ka edhe disa shtëpi që ndodhen pranë mbikalimit të Gramzës, dhe do të zhjehet një gjuhë me bashkëqytetarët e tyre, ne mund të konsiderojmë që dhe mbikalimin e Gramzës në të ardhmen ta kthejmë në një nyje permanente, duke i dhënë Thumanës jo një akses, pra që është i parashikuar qartazi në projekt që është ai nga Thumana në Milot, por edhe një akses tjetër 4 km më tutje që është ai Gramzës që do të përdoret për momentin në mënyrë provizore. Do të isha të kthehesha vetëm për një moment, duke qenë se çështja e Thumanës është e zauruar për të thënë drejtën. Desha të kthehesha vetëm një moment tek pjesa e pyetjes së parë. Përsa i përkiste rrugës Kombit dhe pjesës së Milotit, e cila është mbyllur me New Jersey. Është bërë për shkak të parametrave të sigurisë. Kini parasysh
që zona për cilën po flasim, është një zonë që ka qenë burim aksidentesh. Kam kërkuar nga policia e shtetit dhe nga policia rrugore në veçanti dhe kam marrë të dhënat pikërisht për atë segment. Nga viti 2018 deri në vitin 2021 kemi pasur 15 aksidente me humbje jete dhe kemi pasur 22 aksidente me dëme materiale. Ndërkohë, nga momenti që është bërë ndërhyrja për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, duke mbyllur çdo dalje, pra imagjinoni që çdo biznes dilte direkt në autostradë me mbylljen nga viti 2022 dhe deri në vitin 2024, nuk kemi asnjë aksident me vdekje dhe ka vetëm 4 aksidente me dëmtime të lehta. Pra, në rast se ka dikush akoma pyetje që pse duhet dhe flitet vetëm për këtë devijim. Kaq i thjesht. Kjo është rruga kombit, është bërë mbyllja dhe ka rrugën paralele, që siç e shikoni, rrugën e verdhë, e cila është vetëm 720 metra. Ndërkohë që shifrat flasin, para se të bëhej kjo ndërhyrje në rrugën e kombit, kishim 15 të vdekur dhe 22 aksidente me dëmtime materiale, sot kemi 0 të vdekur dhe vetëm 4 aksidente me dëmtime materiale. Kjo është arsyeja pse është bërë ndërhyrja në rrugën e kombit, kjo është arsyeja pse do të ruhen parametrat e sigurisë në të gjithë akset e reja të Republikës Shqipërisë dhe në akset e trashëguara do të ketë ndërhyrje të herë pasershme për mitigimin dhe zhdukjen e pikave të zeza dhe sigurisht për rritjen e kushteve të sigurisë dhe duhet bijem gjithë dakord që infrastruktura tashmë duhet të plotësoj të gjitha kushtet dhe parametrat europiane. Vizitorët që vinë në Republikën e Shqipërisë, ato që kanë kaluar prej ditësh edhe 10 milionë tashmë, janë vizitorë që vinë nga vende europiane apo nga vende të tjera, të cilët kërkojnë që t'i plotësohen kushtet e duhura për të vizituar vendin tonë. Dhe duke qenë që ne duam të konsolidojmë turizmin, duke qenë se ne duam të zhvillojmë vendin tonë, do na duhet që t'i përgjigjemi edhe infrastrukturës rrugore me të njëjtat kushte. Shumë faleminderit.